Institucionet kushtetuese dhe ato të pavarura krahas shpenzimeve operative për vitin 2015 kërkojnë para nga buxheti i shtetit për të punësuar punonjës të rinj. Duhet pas një të shtesa 3.2 milion njërë për sistemin e IT-së. Përveç shtesës që kërkuam në numrin e punojse. Kërkesë tjetër kemi për rastin e një punojsi për specialist finance. Pështetje financiare dhënë konsiston në shtimin e numrit punojnësve në strukturë prej 3 në punësisht në nivel specialisti, shtimin e kuotave për shpenzime operative që konkretisht i takojnë organizimit për erë parë në vendin tonë të konferences për vëndet e Europës qëndrore juglindore në fushën e mbrojtjes dhënave personale. Ndonë se u treguan bujar, këto kërkesa nuk kanë kaluar pa habi, ndërmjet deputetve socialist në Komisionin e Ligjeve. Asnjë institucion kushtetus nuk ka ardhë këtu të thotë që shiko, un kam kaq numrin e punojësve, po kërkoj të murit numrin e punojësve. Të gjithë kanë ardhur dhe kanë kërkuar në policë, në një gjë më shumë. Por kërkesat në rritje të institucioneve për shtimin e burimeve njerëzore mund të sjellë edhe rishikim të organikës. Duhet ta rishikoj Ministria e Financave dhe Ministria e Ekonomisë dhe Qeveria në tërësi, riorganizimin në tërësi të gjithë institucioneve kushtetuese që na vinë këtu dhe na kërkojnë mes si sistem shtim të numrit të punojësve, ndërkohë që mund të ketë hapësira të nevojshme për të shkurtuar numrin e punësve. Mos ka ardhur momenti që të bëjmë një rishikim gjithë të këtyre strukturave me atë logjikën që kemi tënë? Se ka përshtype duke ardhur vit në vit nëse se kemi pas mundje në mësim, e shto miell e shto ujë dhe në vend të petllave kanë dalë byrekët. Punësimi me kohë të pjesshme mund të jetë një zgjidhje për lehtësimin e barrës në buxhet. Bën përshtypje kryetar vërtet numri shumë i madh i numrit punojësve të KGZ-s. Edhe sa ka krizë sot punojës? 55 vetë. Pse nuk merren dhe nuk përdoret praktika e marrjes së punojësve me kohë të kufizuar. Ëh? Se s'mund të mbash ti tani 55 veta në një institucion, ja në këto momente që kuvendi ka goxha punë dhe Ministria e Financave ka goxha punë, këgjësia s'ka në një punë të madhe.